Përshëndetje, miq dashur dhe shqiptar në Qytni edhe kudo që jeni në përbot. Po ju flas këtë herë jo nga shtëpia, por nga ambientet e spitalit. Siç e shikoni, jam në spital që ditë në Han. Erdha për arsye që mbarova karantinin në shtëpi për 14 ditë, pastaj më duhej të vija të bëj analizat. Që të sigurohesh se nuk kam asgjë të keqe. Unë mendoja se ishte thjesht vi bën analizat të shkoj në shtëpi, por jo, është shumë ndryshe nga se ne mendojmë. Edhe të them sinqerisht, në moment që kam marrë çet hënë, domethënë tash 3 ditë deri më sot që mora përgjigjen, shqyrë që ishte negative. Për faktin që kam ndërtuar në shtëpi, nuk kam për katër me ditë kam takuar asnjë njerëz, por në avionin që më kthyen nga Gjermania, ankin kishin rezultu dy të prekur me koronavirus. Gjithëve personat që kanë qenë në avion, bas karantinimit që kanë bërë, du të në shtorën edhe njëherë testit. Kur tjetë negativ, pasaj këtë dhejtë me dalë në ambientin. Këtë dhejtë me dalë njëtë si për para, dhejtë me pas lishë me në durën, por që normalisht du të dalish me maska. Kisha të shirë ndaj me ju këtë video edhe t'ju sugjeroja 2-3 gjëra që kujdeseni më shumë për veten, sepse realisht deri në moment kur nuk isha këtu në spital, isha nga shtëpia, u fisha nga shtëpia, ishte komplet ndryshe, por kur jam këtu në spital që erta edhe e di që edhe në spital ku jam unë nga persona të tjerë që janë të infektuar, por që janë të izoluar komplet 100%, edhe pa marrin trajnimet për kace, është një ndjesi jashtëzakonisht e keqe, edhe shumë dëthëruese. Tash 3 ditë nuk kam fjetë gjumë, sepse normalisht e punë kisha, nuk kisha 100% sigur atë dalin negative o pozitive, edhe kisha frigën e djalit, bashkëshortës, familjes, edhe sepse kur vjen momenti tu që je me jetën, është diçka që është paper fiction, nuk e sugjeroj as kujt, edhe faleminderit Zotit dole negativa, nuk as kam e problem, por dojtë të thoja që ju dojtë lutesha shumë një miherë, merë një sa ma shumë seriosisht vetë karantinimin në shtëpinë tuaj. Mos dilni në ambientin ku ka njerëz, sepse realisht, pastaj, do përfundojmë si që ka përfunduar Italia dhe Europa dhe Amerika. Kjo gjënje që ata janë është për vetëm për këtë arsye që popullin nuk e dëgjoi e muaj si shaka. Sot e gjithë Kina e falenderon, gjithë popullin kineze falenderon qeverinë kineze për strukturat e forta të shtetit që i mbyllin komplet Kinën brenda. Por njëkohësisht edhe presidenti i Kinës falenderon popullin e vetë për bashkëpunim dhe e luftuam këtë armik vdekje prurës një kohë shumë rekord shumë shpejt. Pra, që ne ta luftojmë sa ma shpejt Shqipëri, duhet gjithë bashkë të jetë bashkëpunimi juaj me shtetin dhe shtetin me popullin. Si në fillim, kur shtetin mbyllë gjitha lëvizjet me makina ose këmbë, pse shumë nga ju kanë shaj, kanë ofendu, nga mbrapa, por tani e kuptoni që i ka bërë gjitha për të mirën tuaj, edhe po mos ishte bërë do kishte përfunduar si Italia. Ku isha sot në gjatë mëngjesit, kur po haja mëngjesin, po mendoja në këtë filmin Skënderbeu që thotë që je pushtarit një thupër ta thyej, një pjesë ta thyej edhe i thën lehtë. I jep një top ta thyej, dhe më tha një top më thupra dhe nuk thyen, se zëtë thot, të gjithë bashk jemi më të fortë se kur. Por, një ose dy vetëm nuk mund të luftoj në këtë armik kur. Dhe më tha duhet ju, popull i dashur, që t'i respektoni sa ma shumë të regula, edhe t'a bani vetë zëllimin sa ma mjerë dhe kujdesin për vetën të familjen të uaj. Që nesër, dinit bësqeshni të shionitin si përpara edhe me dashur të uaj. Për ndryshe, do ketë shumë arsye negative, do hukim shumë njerëz. Kështu që t'ju lutesha shumë, bani kujdes sa ma shumë edhe ta mbarojmë edhe na si Kina, që mbarojmë këtë problem sa ma shpejt, edhe ta heqim nga shteti jonë këtë armik pa duqa. Ju urej shëndet gjithve dhe inshallah të mbarojmë sa ma shpejt me pak hukje njerëz.